Mire Beqiraj nga Babaloqi i Deçanit për çdo 9 prill me rrugën për në koshare të Gjakovës. E gjithnjë ulet pran varrit të birit të saj, Izetit, që kura dëshmor në këtë betejë ishte 19 vjeçar. Po dalë në Zvicër, 5 Zvicrës është dalë shtarë në luftë, në Shqipni. Kjo kujton edhe momentin kur e mori vesh se i biri kishte rënë dëshmor. Kur e kanë qumë i vërros, bëjmë cërë vërros, jemi shkue, e kemi gjithë mlumë, ka mlujnë. Edhe sukoj për më shesat edhe ditë. Këtu pranë është edhe varri i Kreshnik Ademajt, kura e ra për liri ishte vetëm 17 vjeçar, atë me malë kujton e ëma Nur Abija. Gjithmonë ka pas dëshirë, ka thonë gjithë si du më shku, s'kim nuk me ndarë. Me malë krenari të birin Aliun, po e kujton edhe e ëma Aza Fejzullahu. Asë me kretë që është një këtu është, po i pjeshaj për vjetë, kur po vi këtu po më doket si me konë një gjallë, kur po vi këtu pjesha varën tina. Krenar është edhe Fadil Mehmeti, baba i Muarremit, dëshmori kësaj beteje. Jam krenar për djalin që këm pas që ka dhonë jetën për liri. Dhe për gjithë këta, lavdiu qoftë. Këtu janë varrosur edhe heronjë të kombit Agim Ramadani, Sali Çekaj, Abaz Thaçi, Gjemail Fetahu. E pos 113 varrëve këtu në koshare janë vendosur edhe emrat të gjithë ushtarëve që morën pjesë në këtë luftë. Është një ndër kohërat më të vështira. Edhe më të lumtura të jetësime. Mirë po, shokët këtu që kanë mbetë, ata vetëm nuk janë fizikisht në mesin tonë. I lumtur që i shërbeu dheut është edhe Musa Peci. Edhe sot më orë puna, apet jam gjendje me kontribu për venë, borë që kem, shtu që një jim shumë krenor. Derisa me mburje për beteje në Koshares, fletë dhe njërin nga drejtuesit e saj. Këtu jenë ndesh, do thotë, dy forca kushtarake profesionale, edhe fitoria ishte absolute për njësi të ushqyrqimtarët të Kosovës. Beteja e Koshares nisi me 9 prill, kur edhe filloi operacioni Shigjeta që kulmoi me thyrjen e kufirit shqiptar-ushqyrqimtar.